Na gurbetçarët gjithmonë jena mërzit. Jam një femën pozitive, kurrkujna s'ja kam inat kurrë. Edhe me ma bo dikush diçka të keqen, tham unë s'hi n'thes me ta. Unë s'e uli veten karakterin e saj. Intereson për kërkan, kush ka ban, kush qysh, edhe s'du me vetë jetën teme private me ja tregu kërkuj. Ma para e lëshoj një film, edhe që jam vetë e lëshoj një film, e këqyri që më knaqna, po tybe në lodhsha trunin për hall. Ja bëj bile tezës tem, boll po më dali ministër i mrenshëm, s'po du mu pa dhe i jashtëm. Sa e interesant. Cilin vend po na vjen? Pi Suedie. Ah, tash. Kosovë po jashtë jetoni. Sa vite jeton në Suedi? Afër 40 vite. 40 vite, si kanë qenë 4 dekada për juve, 40 vite në Suedi. Të mërzitshme. Na gurbetçarët gjithmonë jena mërzit. Na gjithmonë edhe ne ju krejt. Si gurbetçarë ma. Këtë inkuadrimin fillim, sa ki pasur vështirë? Jo, s'e kom pas vështirë se jam konë e re 20 vjeçare. Kur ki dalë? S'jam dalë as deri u martu atje. A je martu atje? Po, e, nuk e kom pas vështirë se më le mbrit në Prishtinë. E pak ma ndryshe, kur të e Prishtinës, kur ti e pak ma ndryshe është. Tash, 20 vjeçare me u martu, atë kohë ka qenë pak ma ndryshe. Si ka qenë për juve njohja me bashkëshortin? Mirë, mirë ka qenë, mirë, ai ka punu si përkthyes atje. Tani ka ardhë në Kosovë, jena njoftu, masnej kina bisedu një kohë kështu, masnej kina vendos. Atëherë s'ka pas nevojë me prit shumë për si tash, për një muj e kina marrë lejen e qëndrimit, veç mirë. A të sa, a keni fëmijë? Po, po, pes. Pes. Vajza djem? Katër vajza një djalë. Po, djalin e paske vrasë drejt, a? E, qyre, qashtu u kom përpara, po me kohën, po bindemi që njëjtë. Njëjtë. A në atë kohë, kur kohën time, u konë me pas djalë. Po, djalë e pa në madhe? Po, a tash jo. Tash mendoj ndryshe, se njëjtë. A bëjnë sot ma shumë vajzat apo djem për prind? Ty be, me të kallzu drejt njëjtë. Prendim njëjtë. Po vajzat, djelt ma harrojnë, jo që s'na dojnë. Edhe djemt, edhe djali më don. Po djemt janë, vajzat janë pak ma ndishme. Ju bjen men ma shumë. Përgjithësi në familje shqiptare, a mendon që djemt pak si interes i shohin prind, baballarët sidomos, i duhen për interes, Ja, jo atje. Këtu po flas unë. E këtu s'e di. Ti mundesh me më kallzu për këto. Unë hala, hala në më thënë, jam kësi gjeneratë e re që nuk më me tregu për prind. Jo, mundesh se ti sheh këto, je në ngjarje këto. Unë për shembull, s'muj me ditë ma mirë se ti për Kosovë. Unë nuk jam si dikush, si këta që po vinë pe jashtit, po votojnë, s'po dinë, s'po ndëgjojnë, qysh o gjendja, qysh o kështu. E për Kosovë ju dini ma mirë se na. E shumë ja kam mënia, që me thonë inat, ata që shkrujnë, gjithçka vinë që të votojnë, shkojnë, e nuk e din jeta që s'po hjekin shqiptarët këto. A mendon që diaspora është tu e dhënë do gjana që ndoshta në vendin ku s'jeton, nuk janë të duhura për ta? Jo, po, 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 qasi mendimi kam. Pse unë s'un e di gjendjen për do çdo ditë, çka, çfarë situata jeni ju këto. Unë muj me di vini pushim, po ma shumë vi mu knaq për shembull, e ju jeni përditë qëto, që thash ti di e di ma mirë se unë e këto. Unë sot, për Suedi muj me tregu, ti s'mund me shpend me ditë, ndoshta ma mirë se unë. E, e, a ju këto, ta në kohën, qysh muj unë, unë për shembull, e një dikon qështu rrena, qërrena, hajt japi qitina. Ose hajt për hatër. Pa për hatër, po që pse që u bollu krejt. Po lëm pak politikën, se E lam. na e kena pak. Po se vëlla kryt na kanë lodhë. S'ki faj. Po se i ndëgjoj, unë edhe pse atje i ndëgjoj. Tregona që stil unik, që stil veçantë, qysh e mban? Pse? Pse? S'di edhe qi kur jam kanë këtu në Prishtinë, diqysh e kom pas atë stilin tem. Edhe s'e kopjoj kërkon. E kom atë stilin tem. Unë e një na qështu jam, Miradia. Miradia. Se për shembull, që kësaj i rrin ma mirë një sen, po mu s'më rrin. Unë se vi një ve, se, edhe se një vetën kam ma qëllë më ne. A po kupton? Me rujt këtë stil në moshë është diçka shumë e mrekullueshme. Sa merr komplimente për bashkëshortin? Nështë edhe ka ja ka mërzi. Pse dhe të po duket kaq mirë kjo. Ja. Me po po të kuptoj. Merr shpesh komplimente? Marr. Bukur po dukesh mrekullueshme. Faleminderit shumë, ama marr edhe një femër në një vetë mirë me marr komplimente. Në të kush ka donë, e ndi vetën pak, një kompliment si mashkull si femnës. Ta, Unë shumë kom qef me ju dhonë femnave komplimente, sidomos, o sa bukur po do. Shitore me shku ja vet naj kompliment. Zi jam veç ashtu, që me thonë, jam pozitive. Dukesh, dukesh. Jam një femën pozitive. Kurkujna s'e kam inat kurrë. Edhe me ma bo dikush diçka të keqen, tham unë s'hini thes me ta. Unë se uli veten karakterin e saj. Duhet gjithkush me e ba qashtu, për mendimin tem. Pse, pse me ulën e veten, në karakter sajna. Gjithkush e tregon veten, çfarë është. Po, me kështu, xheloz, ai ti ma shumë bashkëshorti. Asnjoni se ai, edhe ai u shkuri atje, Edhe une deshte s'deshte e merr stilin e tyne. Do sene të mira që i kanë jau kom marrë. S'ta interes... Jau kom marrë që s'më intereson për kërkan, kush ka ban, kush qysh, edhe s'du me vetë jetën teme private me ja tregu kërkuj, që ata e kanë suedes. Jeta, për çka i thonë jeta private? Këtu në autobus, shëp, që dej që kështë e spitalet, e gjamja lopit, krejt, gratë, me ditë për ty. Kush je, çka je, sa punon, sa ke rrugën, e krejt dojnë me ditë. Pse që to, që ka shumë të na është, kanë qef shumë privatësinë e dikujt me ditë. Po dhe, unë çuditna, unë e veç e këqyri, kthena këqyri, privatësia o privatësi. Për çka i thënë privatësi familjare? Unë edhe fëmin i kom mësue. Se kur të vinë Kosovë me fëmi, këtu qytetin që shivesin. Tham jo nënës, se këto veç krejt dojnë me ta ditë, sa lugë i ki mrena. Qëta e kem të keqe na. Sa pengon që kjo? Shumë më pengon. Ma para e lëshoj një film, edhe që jam vetë e lëshoj një film, e këqyri që më knaqna, po tybe në lodhsha trunin për hallkë. Ja bëj bile, Tezës tem, boll po më dali ministër i mrenshëm, s'po du mu pa dhe i jashtëm. Sa është interesante kjo. Po dhe, boll po më dali me fmit mi mu marrë me tash nipat, mesat, boll po kom punën e me ta. Po po gjithë natën e re, thot, gruan si e në Kosovë vajzat. E dini ju ma mirë. Në ato që ti sheh Ja, ja. A ke ndonjë diçka që të pengon ose ke dëshirë me ndryshu? Ja, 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 mu hiç s'më pengon. Aty ben secila për vetje ka. Që thash nuk hi, edhe gjithkush u ardh koha demokracia u ardh, gjithkush ja bën vetit, n'boft keq ja bën vetit, n'boft mirë ja bën vetit, po pja u bëjnë edhe familjeve. Ato mos se, se prindjon vetë. Ja bën edhe familjes, qoftë se bën keq diçka. Jo veç vetit, po edhe familjes. A je mendimi tim? Se unë jam prind vetë. Ka fine mdhaj. Ti s'deshte, s'deshte apet shqiptari. Në të shkon ku të dush. Shpirtin e kem shqiptar. Po pse, po pse paragjykohet një femër shumë te ne në Kosovë, përgjithësi një grua? O, pse shqiptar dhe jem, a për një të që po tha? Shqiptar jem, neve ma shumë na interesojnë punët e hallkut se tonat. Për burrë nuk bëhet diçka e madhe nëse diçka ja, po të grua. Unë një ditë ku mendu shumë, nashta pe zgjati pak. Jo, asgjë. Thash sa femna u vra në Kosovë kohën e fundit prej mashkujve, prej burrave. Dhe edhe ato shtatzon gjynajt e mytën. Kurrë një vlla nuk dul hak me marrë për motër. A ke mendu këto najherë? Shumë interesant, shumë e saktë është kjo. A për vllau me ja kon myt ish dalë kish marrë hak. Nashta kom mendu keq, po... Po, është mendimi juaj? Po, shumë kom mendu. A për motrat ja vrasin, a e gjyqi e din vendos gjyqi, vendos gjyqi. A vllau me ja kon vra, o vallaj ja kish dalë me marrë hak ja hiq. Qaq vlerësim kena na femnat në Kosovë. Një mesazh krejt në fund, mos lodhim. Gjitha femrave, gjitha grave, që ajo kështë thonë që kam i shërby për jetë një mesazh, një këshillë e jotja. Në t'jem vetvetja, kurgja, edhe në të rrim për toke, jo me fluturue. Në të shkojnë, që thojnë anglisht step për step, shkallë për shkallë, jetë parë në shkallë e me kësy në dhejtën. Edhe në t'jem vetvetja, ishalla, krejt janë të lumtura. E dashur. E shijova këtë intervistë. Më të përshëndes. Gjithashtu. Kënaqësi e madhe shumë, shumë, shumë. Ma ndreqi ditën. Faleminderit.